Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani ka shpallur të premte ndizje në ndërim të mikës së madhe të Kosovës, ish sekretarës amerikane të shtetit Madeleine Albright, e cila ndroje dje në moshën 84 vjeçare. Me vendim të presidentës Osmani, flamujt shtetror ngrihen në gjysmë shtiz në të gjitha objektet shtetrore të Republikës së Kosovës, brenda dhe jashtë vendit. Edhe Kuvendi i Kosovës ka shtyr për të hënën seancën plenare për shkak të vdekjes së ish sekretarës së shtetit Madeleine Albright. Do të kujtohet për herë nga Kosova si mbështetëse dhe mike e madhe e shqiptarve, e cila ndihmoi në drejtimin e politikës e jashtme perëndimore pas luftës së ftohtë. Albright ishte një figurë qendrore në administratën e presidentit Bill Clinton. Albright është e njohur për rolin bosht në negociatat në Rambuje mes palës shqiptare dhe asaj serbe, që i paraprin fushatës e bombardimeve të NATO-s në Serbi. Në qendër të Prishtinës, në një shesh që mban emrin e ish sekretarës amerikane, është edhe busti i saj në shenjë nderimi për rolin e zonjës Albright për çlirimin e Kosovës. Kryetari i Kuvendit Glauko Njuca dhe kryeministri Albin Kurti kanë bërë homazhe të busti ish sekretarës së shtetit Madeleine Albright në Prishtinë. Ata thanë se populli i Kosovës nuk do të harrojë kur kontributin e ish sekretarës Albright, e cila bashkë me ish presidentin Clinton ishin forcat kryesore shtytëse në planin ndërkombëtar për ta ndalur gjenocidin e shtetit serb mbi popullin e Kosovës. Kurti me këtë rasta se ndërhyrja NATO-s ndaj caqeve serbe 23 vjet më parë mban vulën Albright. Populli i Kosovës kur nuk do të harroj e gjithmonë do të jetë mirënjohës për kontributin e jashtëzakonshëm që e ka dhënë zonja Albright për çlirimin dhe lirinë e popullit tonë. Ajo së bashku me presidentin Clinton ishin forca kryesore shtytse në planin ndërkombëtar për të ndalë gjenocidin e shtetit të Serbisë mbi popullin e Kosovës. Dia e saj e thellë, mendja e mprehtë, dashuria e pa epur për të drejtat dhe liritë e qytetarit në Republikë, orientimi i saj për demokracinë sociale dhe gjithashtu edhe njohuritë e jashtëzakonshme për gjeopolitikën, e bëjnë një personalitet i cili do të kumboj gjatë jo vetëm në politikën dhe qeverisjen në shtetë të bashkuat Amerikës e të nenë Kosovë, po edhe në shumë vendet e tjera të botës. Ndërhyrja e NATO-s për të ndalur gjenocidin në Kosovë me bombardimet kundër Jugoslavisë dhe Serbisë Miloševićit, pa dyshim që mban vulën e zonjës Albright dhe për këtë ne do të jemi për jetë falendërues e mirënjohës. Në ditën e sotme, 23 vjet më parë, Alianca Veri Atlantike e NATO-s nisi fushatën e bombardimeve kundër caqeve ushtarake dhe policore në ish Jugosllavi. Kuvendi i Kosovës për ta kujtuar ndërhyrjen e NATO-s mbajti seancë të veçantë derisa deputetët mbajtën një minutë heshtje për vdekjen e ish sekretares amerikane Madeleine Albright. 19 shtete arritën konsenzus për të bombarduar të ashtu quajtrën Republikë Federale të Jugosllavisë Slobodan Miloševićit, i cili veç se kishte kryer gjenocid në Bosnjë dhe Hercegovinë. Intervenimi ushtarak i NATO-s në Kosovë ishte i drejtë dhe i domosdoshëm. Në fund të viteve të 90-ta, populli shqiptar po përmbyllte një dekadë terrori e diskriminimi nga aparatura e instaluar shtetërore e Serbisë. Kur dhuna nisi të marrë për masa gjenocidi, rezistenca paqësore ishte pamjaftueshme. Shqiptarët ju përgjigjen agresorit me gjuhën e vetme që e kuptante, çmimi ishte i lartë, por rrugë tjetër nuk ishte. Dita e sotme na sjell shumë kujtime dhe na kthen në fokus peshën e ruajtjes së paqes dhe çmimin e lirisë. Çmim ky i cili u pagua nga shqiptarët ndër dekada. Kjo ditë e shënon edhe epopen e UÇK-s në Gloxhan të Dugagjinit. Kjo ditë gjithashtu na tregon që intervenimi i forcave veri atlantike i dha mbështetje luftës së drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës për liri. Presidenti Clinton 23 vite më parë në adresimin e tij për popullin amerikan deklaroi: "Kemi vepruar me aleatët tanë në NATO për të parandaluar krimin masiv të radhës.
i cili shpërtheu dy herë më parë në Evropë me rezultate katastrofike. Veprojmë për të qëndruar të bashkuar me aleatët të tanë për paqe. Paqen përmes forcës e kishte promovuar si doktrinë edhe presidenti Ronald Reagan. Ne ruajmë paqen me forcën tonë, dobësia vetëm fton agresionin. Një ngjarje e cila është produkt i një momenti ekzistencial për popullin e Kosovës. Sepse për të ardhur të ajrë ngjarje e 24 marsit e vitit 1999, populli ynë u deshte për ndiqej, të shprengulej, të vritej e të masakrojej për faktin e vetëm se donte lirinë e vetë dhe shtetin e vetë të lirë e demokratik. Prandaj sot, si në 24 mars, ne i kujtojmë këto dy premisa themelore të kësaj date. Sakrificën e popullit tonë si realitet dhe ndërhyrjen e NATO-s si përgjigje ndaj po këtij realiteti. Kjo datë është fest për ne dhe gjeneratat e tashme e të tjera që do të vinë më pas duhet ta kujtojnë këtë datë si fest. Që lajmërimin e sekretarit gjeneral të NATO-s, Javier Solana, në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp të mbrëmjes 23 marsit, të orës 22:17, të nisur me fjalët sapo ka urdhëruar komandantin suprem të aleatëve në Evropë, generalin Wesley Clark, të nisë sulmet ajrore mbi Jugosllavinë. Këto fjalë pra përbëjnë momentin më shlirues, më shpresëdhënës dhe më triumfalës për ne. Në një adresim në 23 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s, presidentja e vendit Vjosa Osmani tha se jeta e gjithë secilit nga ne mori kthesën e shpresës. Osmani theksoi se kjo u arrit mendimin e aleateve, të cilët vendosën të japin fund gjenocidit dhe krimeve të paskrupulta nga ana e Miloševićit që synonte me çdo kusht shfarosjen e popullit ton. Ndjekim pjesë të adresimit të saj. Si sot 23 vite më parë, me 24 mars 1999, fati dhe jeta e gjithë secilit nga ne mori kthesën e shpresës. Kjo me ndihmën e aleatëve tanë të cilët vendosën të japin fund gjenocidit dhe krimeve të paskrupulta nga ana e Miloševićit, që synonte me çdo kusht shfarosjen e popullit tonë. Bombat e drejtuara mbi caqet e ushtrisë dhe policisë serbe ishin sinjali i parë se shpresa dhe e drejta e 2 milion shqiptarve për liri dhe demokraci po jetësohej. Prandaj sot e përjetësisht i jemi mirënjohës NATO-s, ashtu si që jemi mirënjohës trupave paqëruajtse, grave e burrave të cilët i dolën në krah të drejtës dhe paqes, duke vullosur mbrojtjen dhe lirinë e sigurinë e çdo qytetarit Kosovës. Generali dhe ish komandanti suprem i forcave të bashkuarat e NATO-s për Evropën, Wesley Clark, i është drejtuar kuvendit të Kosovës. Përmes një videomesazhi, Clark tha se me 24 mars 1999 ka ndryshuar historia e botës dhe asaj është dhënë dritë dhe shpresë. Ish komandanti i NATO-s tha se është nder i jetës që pati mundësin të ndihmoj ndalimin e spastrimit etnik të Serbisë në Kosovë. To all my friends in Kosovo, to the government and to the people of Kosovo, I want to say congratulations on this very important day of the 24th of March. On this day in 1999, the first NATO air missions went in over Kosovo. And it has changed the history of Kosovo. It's changed the history of Europe. It's given hope and light around the world. But especially, I'm so proud of you all in Kosovo for the democratization that you've run, for the arduous economic development you've undertaken, and especially I'm grateful for the tremendous friendship you've shown for the United States of America. And for me, it was the honor of a lifetime to be able to be the NATO commander and to help stop ethnic cleansing. I'm saddened I learned today that our great former Secretary of State, Madeleine Albright, passed. I saw President Clinton three or four days ago. I'm with Tony Blair on a board. We're all together and we're all resolved that 23 years ago, NATO did the right thing. We did the right thing for the people of Kosovo. We did the right thing for NATO. We did the right thing for the world. Today, we're in another crisis. When I was in Kosovo last summer, I talked to many of the members of government about Ukraine and what the similarities are. Today, all eyes are focused on Ukraine, but I'm working hard to make sure we
keep our focus on Kosovo. You still need our help. We know that. We appreciate it. We love you. And we want you to have the best for your democracy and for each and every one of you, for your lives as members of the Western community. So all our greetings, all blessings from the United States on this important day. Good luck in the future. We'll be watching you and doing all we can to support. Thank you. 24 marsi për Kosovën shënon edhe një datë tjetër historike në vend. Sot shënohet 24 vjetori i betejës së Glogjanit, e njohur si epopeja e Dukagjinit, që u zhvillua me 24 mars 1998. Kjo ngjarje u kujtua në Glogjan, në vendin ku ndodhi ngjarja 24 vjet më parë. Pjesëmarrësit vlerësuan se pas epopejës së 5, 6 dhe 7 marsit, epopeja e Dukagjinit vulosi ngjarjet historike të asaj kohë. Marsi shënon epopejën e jasharajve dhe shemëllin se si duhet atë dhev. Marsi shënon epopejën e Dukagjinit dhe gatishmëria për sakrific. Marsi po ashtu e shënon edhe aleancën e përjetshme me NATO-n krye me SBA-n. Dhe pikrisht këto tri ngjarje dhe shumë ngjarje që pasuan pastaj qoftë në Kosharë apo kudo në Kosovë, e sollën lirinë, e sot e kemi ushtrinë, e kemi ushtrin të rështu me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me ushtrit më të avancuar të botës, por neve sot na mungojnë bashkëluftarët tanë të cilët padrejtësisht gjykohen e akuzohen në Hagë. E shpresoj që marsin e arshëm 24 t'i kemi këtu prezent e bashkarisht ta festojmë këtë datë, sepse besojmë luftën tonë, besojmë në pastërtinë asaj lufte. A ditë, Bacailmi, bashkë me Shkrezenin, Gazmen Nagron Mehmetaj, Him Haradinaj, bashkë me Ramushin, Dautin, Enverin, Frasherin, Vujarin, edhe gjithë ata që murën pjesë e këtë epopejë të larëdijshme, nuk luftuan për të mbrojtur Glogjanin, por luftuan për të mbrojtur Kosovën. Epopeja e Dukagjinit i dha një dimension 3, luftës sonë, e cila në thelb e dridhi makedonin serbe. Jasharajt në Prekaz e Haradinajt në Glogjan. Dikush po bën të organizimin e ushtrisë shlimtare të Kosovës. Më në fund, një copë dritë të dielli e shpresë në skaterën që mbizotronte në atë kohë. Burra e gratë që kishin vendosur të vdesin duke luftuar për lirinë e dhëvët e tyre, po i japnin historisë së kombit ushtrinë shlimtare, organizimin me hynor që i ndodhë shqiptarve. Ndërhyrje Senatos në Kosovë i parapreu dështimi i procesit të Rambujes dhe refuzimi Miloševićit për të pranuar propozim marveshja në kësaj konference ndërkombëtare të paqës. Profesori Arsim Bajrami, njëri ndër pjesëmarrësit në konferencën e Rambujes, tha për RTK-n se ka qenë përpjekje SBA-s që të ndalet sa më shpejt gjenocidi në Kosovë. Se në të dy takimet në Rambuje dhe në Paris, mund të them se ka qenë një përpjekje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e mbështetur edhe nga grupi kontaktit që të gjindet një zgjidhje që të ndalet një gjenocid i cili veç ishte intensifikuar. Në këtë periudhë, Kosova ishte ndër tri temat më të rëndësishme të tërë botës, pra kemi qenë në top treshën, dhe fatmirësisht kemi pas një udhëheqje amerikane e cila tërësisht ka qenë e përkushtuar çështës së Kosovës. Tu në radhë parë duhet shpreh respektin më të madh për një zonë të madhe e cila ndje vdiq, zonën Madeleine Albright, cila jo vetëm që e ka shty për para procesin e Rambujes, po në njën i ka ndimu shumë delegacionit të Kosovës për ta bindur dhe për të kuptuar se në fund të konferences do të pasojnë bombardimet. Nuk ishte konferencë e letë, sepse praktikisht u ofru një marveshje që nuk ishte plotësisht në harmonime kërkesat legjitime, pra nuk soli pavarësinë e Kosovës, por në një mënyrë mendoj se edhe NATO ishte e kyçur në këtë konferencë dhe donte që ajo të përfundonte me një epilog që delegacioni Kosovës ta pranonte dhe delegacioni sërb ta refuzonte. E në një intervist për RTK-n, ish-komandanti FSK-s Kadri Kastroati tha se ndërhyrja e NATO-s atë kohë ka qenë emocioni veçantë, pasi përmes saj është arritur objektivi kryesor për çlirimin e Kosovës. Ka qenë një emocion jashtëzakonisht i madh, sepse unë personalisht edhe ushtarët, oficert e zonës tonë kanë parë që lufta është afër përfundimit dhe objektivi jonë kryesor për shqirimin e Kosovës po arrihet.
që ka qenë edhe që nga fillimi. Kjo për faktin se të drejten përveç ato që a thash, ne kishëm 74 ushtarë, oficer dhe civil të plagosur. Të gjithë ishim në spital, të gjithë ishim të palevizshëm dhe ajo ka qenë brenga, një për brenga më të mëdha për neve, për udhëheqësit e zonës, se si ti shpëtojmë ata, se si ti lëvizëm, se si të merrem me ta. Edhe një numër jashtëzakonisht i madh i civilëve që ishte në mbrojtje të ushtrisë qendrore të Kosovës. Vazhdojmë këtë edicion të lajmë me informacione tjera të ditës. Koalicioni e UJQ-ve FOL, Instituti Kosovës për Drejtësi dhe Grupi për Studime Juridike dhe Politike kanë kërkuar që përgjedhja krye prokurorit të shtetit të anulohet. Në publikimin e raportit, integriteti i procesit të përgjedhjes së krye prokurorit të shtetit thuhet se ky proces duhet të kthehet në pikën zero. Ndjekim deklarimet e përfaqësuesve të koalicionit të UJQ-ve. Sa i përket transparencës së procesit, për dallim nga rastet e kaluara, koalicioni këtë rrad ka pasur mundësi që të bëjë një monitorim të plot dhe objektiv, për faktin se KPK ka treguar një shkallë të lartë të transparencës. Koalicioni rekomandon Këshillit Prokurorial që të anulohet komplet procesi për zgjedhjes dhe emrimit të krye prokurorit të shtetit për shkak të shkeljeve procedurale dhe defekteve të evidentuara nga koalicioni në procesin e monitorimit dhe vlerësimit të këtij procesi. Dhe në rastin konkret do të thotë ka një marzh më të gjerë Presidenti i Republikës së Kosovës për të vlerësuar nëse në rastin konkret duhet ta dekretojë ose jo kryeprokurorin e ri. Për këtë arsye do të thotë edhe në kuadër të zyrës së presidentit, nëse eventualisht Këshilli Prokurorial nuk i merr rekomandime dhe nuk anulon procesin, do të thotë atëherë topi i përgjegjësisë bie tek presidentja, e cila duhet të siguroj që ky proces ka qenë meritor dhe që ka qenë ashtu siç e përcakton Kushtetuta dhe ligji. Vazhdojmë me informacione sa i përket luftës në Ukrainë, ku presidenti i SBA-ve Joe Biden u është bashkuar liderve të tjerë perëndimor në Bruksel për tri samite mbi luftën e Rusisë në Ukrainë një muaj pas fillimit të pushtimit rus. NATO, Gështat dhe BE të gjithë pombajnë takime në një shfaqje uniteti që rrallë shihet nga perëndimi. Presidenti Amerikan Biden do të marrë pjesë në të trija vizita e parë ndonjëherë një presidenti Amerikan në një summit të BE-s në Bruksel. Por vizita e tij në Bruksel nuk ka të bëjë vetëm me simbolikën. Pushtimi rus i Ukrainës i ka dhënë aleancës mbrojtëse perëndimore NATO-s një sens të ripërtrirë qëllime, dhe ndërsa BE-a përpiqet të ndërpres lidhjet energjetike me Rusinë, ajo duhet të krijojë dhe përforcojë marrëdhënie të tjera, veçanërisht me SBA-n. 30 presidentët dhe kryeministrat e NATO-s do të bien dakord për një mbështetje më të madhe për Ukrainën dhe për vendosjen e trupave të reja për aleatët lindor. Udhëhecit e NATO-s janë të fokusuar në atë se si të forcojnë mbrojtjen e tyre. Ata tashmë kanë dërguar mijëra trupa të tjera në krahun lindor të aleancës së bashku me anije luftarake dhe aeroplan. Strategjia e mbrojtjes do të luajë gjithashtu një rol në një summit të BE-s, ku liderët do të miratojnë planet që synojnë të tërheqin vendet anëtare më pranë njëri tjetrit për planifikimin ushtarak, inteligjencën dhe prokurorimin. Por tema më ndërlikuar për 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian do të bëhet shpejtë ardhmja e furnizimeve me energji, ndërsa ata përpiqen të shikojnë përtej Rusisë. Rritja e çmimeve të energjisë është gjithashtu një shqetësim që do të diskutohet nga krerët e BE-s të premten. Aftësia e presidentit Biden për t'i ofruar Evropës më shumë gaz natyror të lëngshëm të SBA-s është një vështrim kyç në samitin e Saintes. SBA është prodhuesi më i madh në botë i gazit natyror. Ai gjithashtu pritet të shpallë më shumë sanksione ndaj figurave politike ruse dhe të ashtu quajturëve oligark. Lufta e Rusisë në Ukrainë ka vrarë mira njerëz, ka shkatruar qytetet e tëra dhe ka detyruar miliona të largohen nga shtëpitë e tyre. Konflikti më i madh ushtarak në Evropë që nga lufta e dytë botërore ka përmbysur gjithashtu rendin ndërkombëtar të sigurisë dhe ka dërguar val të rrezikshme në ekonominë globale. Fjalim televiziv më 24 shkort, presidenti rus njoftoi nisin e asaj që ai e quajti një operacion special, ushtarak që synonte të çmilitarizonte Ukrainën dhe të shrënjoste nacionalistët neonazist. Ushtria ruse kreu një seri sulmesh, ajrore dhe sulmesh me raketa mbi objektet ushtarake dhe infrastrukturën kryesore të Ukrainës. Trupat ruse u fotën në Ukrainë nga Krimea në jug, përgjatë kufirit lindor dhe nga aleati i Moskës Bielorusia, e cila kufizohet me Ukrainën nga veriu.
Ushtria ruse përparoi në kryeqytetin Ukrainas Kiev i vendosur në jug të kufirit me Bielorusin, u mbyll në qytetin e dytë më të madh të Ukrainës, Kharkiv në lindje dhe u shty përgjatë detit Azov dhe brigjeve të detit të Zi në jug. Ndërsa Rusia pretendonte se kishte në shenjestër vetëm objektet ushtarake, sulmet ajrore dhe sulmet e artilerisë, goditën zonat e banuara, shkolla dhe spitalet në të gjithë Ukrainën. Më 1 mars, një raketë ruse goditi ndërtesën e administratës rajonale në Kharkiv duke vrarë 24 persona. Më 9 mars, një sulm tjetër shkatroi një maternitet në portin e rrethuar të Mariupolit duke vrarë të paktën 3 dhe duke plagosur 17. Më 16 mars, një bombë ruse rrafshoi një teatr historik në Mariupol, të hënën të paktën 8 persona vdiqën me një sulm ajror rus në një qendër tregtare në Kiev. E objektivi kryesor i Rusisë në jug është Mariupoli, një port strategjik në detin Azov që ka qenë i rrethuar prej javësh. Bombardimet e pamërshishme nga rusët kanë shkatruar lagje të tëra dhe kanë vrarë mijëra, duke e kthyer qytetin në një emblem të vuajtjes civile. Mijëra janë larguar nga qyteti, pjesë një vale refugjatësh që po largohen nga vendi që zyrtarët e Kombeve të Bashkuara vlerësojnë se më shumë se 3.5 milion kanë ikur. Ndërsa përshëndeti sankcionet perëndimore dhe furnizimet me armë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka sfiduar SBA-n dhe alat të tjerë perëndimorë të marrin masa dhe më të forta për të ndaluar Rusinë. Në ditën e parë të sulmit, forcat ruse morën kontrollin e termocentralit bërthamor të çmontuar të Çernobilit, ku radioaktiviteti ende po rrjedh nga fatkeqësia më e keqe bërthamore e historisë 36 vjet më parë. Shumë në perëndim gjithashtu kanë frikë se me ngjecjen e ofenzivës ruse Putin mund të urdhërojë përdorimin e armëve taktike bërthamore ose të armëve kimike për të trembur Ukrainën dhe për ta gjunjëzuar. U kthehemi informacioneve nga vendi. Policia e Kosovës ka njoftuar se të dheu i bardh ka ndaluar një shtetas të Serbisë ku ka konfiskuar një shumë të parave. Sipas njoftimit, gjatë kontrollit të detajuar në automjet, janë zbuluar 35.600 dollar amerikan dhe mbi 6 milion dinar serb. Sipas procedurave të parapara, policia kufitare ka bashkëpunuar ngusht me doganën e Kosovës, se cilës i janë dorëzuar parat e konfiskuar dhe rasti ka shkuar për procedurë të mjetueshme. Të nderuar shikues, ju sjellim tani të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike sa i përket gjendjes me pandeminë COVID-19 në vendin tonë, ku gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Përderisa nga 991 testime, 34 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Në 24 orët e fundit janë shëruar 18 qytetarë. Numri i rasteve aktive është 666. Përderisa në 24 orë janë dhënë 279 dozat e vaksinës kundër COVID-19. Njoftojmë se këtë ndeshje mund ta ndiqni në transmetim të drejtë për drejtë në orën 18 në televizionin publik të Kosovës, ndërkaq ne të nderuar shikues këtu përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Me informacionet e radhës mund të njoftoheni në orën 17.